Mirë, tani do kemi një lidhje të drejtë për drejtë me kolegen Katerina Kula, e cila po ndjen nga afër provat gjenerale që po zhvillohen për Junior Fest Albania 2024, një ekskluzivitet i radio televizionit shqiptar. Katerina, përshëndetje. Përshëndetje Mario, këtu nga ambientet e sallës së orkestrës së radio televizionit shqiptar, ku sot po zhvillohen edhe provat gjenerale për festivalin e fëmijëve Junior Fest Albania 2024. Jemi vetëm një ditë larg. Kështu që nesër do të jetë pikërisht data 27 shtator, finalja e madhe, ku 18 finalistët, artistët tanë të vegjël, do të këndojnë dhe do të performojnë këngët e tyre, ku një prej tyre do të zgjidhet si fituesi, cili do të na përfaqësoj edhe në Junior Eurovision. Mirë po, në këto momente, unë kam shkëputur pak nga provat në fakt dy moderatorët, Angelo Shkreli dhe Julian Hurda. Do të jenë pikërisht dy moderatorët e Junior Fest që do të prezentojnë këtë vit dhe dua t'i pyes pak çunat se si po ndihen, a kanë emocione, sepse jemi shumë pranë çuna. Ok, pare punës, ne do përshëndesim Marion. Mario, të përshëndesim. Përshëndesim. Punë të mbarë, vazhdo. Tani përsa i përket emocioneve, ne, si thuash, jemi duke pritur më shumë se sa vetë konkurentet këtë eveniment ka ishte rëndësishëm, si që është edhe festivali Junior Fest. Emocione pozitive, duhet të temë. Mund të këtë në një emocion këshë negativ, që është në isiklet. Po tani që përshomë dhe fëmijët vërdal që po përgatitën, sigur nga ka nikur dhe ne emocionet, jemi bërë njësh me ata, që ata na heqin emocionet ne, ne i heqim emocionet fëmijëve dhe të dalish dhe gjë për mrekulli. Mirë, bashkëpunimi midis ju të dyve nuk është hera e parë, ju bashkëpunoni çdo mëngjes, prej shumë vitesh në radio televizionin shqiptar. Po ky bashkëpunim, ky prezantim për një emision, për një festival për fëmijë, si po ju shkon? Mashallah. Sa o që angrimi, më duke të mos. Mos jemi për i gjithë. Si kemi pritur si eksperiencë? E kemi pritur. Në fillim ishim befasuar, thamë mos po bëndë një kamër të fshet. Aty për e këshim. Po pas taj ta, po pse ty do të bëndë kamër të fshet, dhe jo, falem dërejmë sigurisht gjithë ata që na besuan, Mike na Kraja na ka propozuar, dhe ne sigurisht që e mirë pritëm, u menduam njëherë, thamë ja dalim, asë sigurisht ta që ja dalim, dhe besoj se do t'ja dalim. Mirë, janë jo të loshëm mas pak. Unë mendoj se Shqipëria ka shumë artist dhe ne kemi përzjedhur disa nga shumë artiste që ka Shqipëria me këtë mundësi ka ishtë të artë që ata të përfajsojnë vlerat e tyre, talentin e tyre, që ne të mund të rrisim nivelin artistik të Shqipëris dhe të qojmë se jo në një shkallë globale, pse jo. Do nga të regoni ndë një surpriz në një gjusë të qëfar dë ndodhi nesër për natën finale? E, shumë kërkonti. Asgjë? Po mirë, ti prit e deri sot, prit e dhe nesër. Mbaj shënim, thë. Do mbaj shënim. Mirë, me sa duket, sot nuk do të kemi asë një gjëtë të zbuluar, por do të presim deri ditën e nesërme për të zbuluar të gjithë spektaklin që është menduar dhe që është organizuar për t'ju ofruar të gjithë shikuesve. Do të jenë 18 artistët e vegjël finalistë të cilët do të performojnë në skenën e spektaklit, por po ashtu do të ketë edhe mjaft surprizat të tjera të ftuar të veçantë të cilët do të jenë pjesë e asaj mbrëmjeje. Do t'jetë një mbrëmje e gjatë, një mbrëmje spektakli, një mbrëmje magjike ku na presin shumë surpriza. Nuk duhet harrojmë se festivali do të transmetohet drejt për së drejti në RTSH 1HD, RTSH Muzik dhe Radio Tirana. Kështu që Mario do t'na duhet të presim deri nesër për të zbuluar se çfarë do të ndodhi këtu, por po ashtu për të zbuluar edhe fituesin. Në fakt, për post çmimit të madh do të ketë edhe shumë çmime të tjera, të cilat do të ndahen gjatë natës së nesërme. Do të një juri profesioniste i cila do të ndaj këto të shmime, do tjetë një juri për 5 antarësh, emrat e të cilve do t'i publikojmë vetëm gjatë atës nesërme. Kati nëse me lejon të bë vetëm një pyetje për qunat, duke qenë se Juli edhe Angelo po ashtu janë dhe aktor, ditën e nesërme do aktrojnë në sken, apo do t'je moderator? Sa e vështirë do jetë dalimi mbi disë të dyja? Atëherë, okej, kemi... Okej, duke qënë se e përshëndetët Marion, a i ka dhe një pyetje për ju. Duke qënë se ju në profesion jeni edhe aktor të dy. Nesër, përveç prezentimi, do të kemi ndo një spektakull humorit?
ne do të qëndrojmë në... Marina, shdojmë të insistoj për t'ju zbuluar diçka. Okej, ne do të qëndrojmë në petkun e prezantuesit, sigurisht do të kemi, le temi batuta të momentit për ta çliruar situatën dhe ta tensionojmë, por që sigurisht gjëja kryesore do të jetë festivali muzikës. Nëse do të kemi ndonjë hapësirë për morë, mund ta zhvillojmë diku tjetër. Kësaj radhe... Sigurisht do futemi në petkun e prezantimit dhe nuk do jetë plani i parë humorit. Sigurisht do ketë batuta, do ketë momente gazmore, qoftë për të suportuar fëmijët apo për të hequr ato emocionet, po edhe për ndihmuar njëri tjetrin her pas here, por sigurisht do të jenë me momente të pakta. Patjetër. Mario. Mirë, këto janë Mario të gjitha. Faleminderit shumë Kati për këtë raportim. Punë të mbarë. Këto janë ato se çfarë arritëm të zbulonim. Faleminderit dhe ju.